Në ditën ndërkombëtare të familjes, Federata e Paqes Universale ka mbajtur një aktivitet përmes të cilës janë emëruar ambasadorët e rinj për paqe. Fillimisht për të pranishmit u prezentuan pika kulturore nga Asambli Kastriotët, balet e kori i fëmijëve. Antarja e Këshillit të Federatës Arta Tahiri Beqa në fjalën e saj ka theksuar lart rëndësinë e familjes. Një gjë kuptova dhe lexova tha familja, në qertita ndërkombëtare e familjes, tha familja ka nuk është shumë e rëndësishme. Edhe çuditë nga kjo shprehje nga një ideolog Michel Foucault, i cili tha, familja nuk është gjëja më e rëndësishme, absolutisht jo. Familja tha është gjëja e gjithçkaje. Do thotë gjithçkaja është familja. Është e vërtet, në çdo periudhë, në çdo sociologji që lexojmë mbi familjen, gjithmonë është theksuar që familja po dëmtohet, familja po pritet. Jemi në shekullin 21, familja mbetet institucioni jonë më i rëndësishëm. Gjithë vendet demokratike kanë tre institucione bazike ose tre shtyllat e shtetit. Kemi zotin deputet, po ja përmendi, besoj që dini, ekzekutivi, legjislativi dhe gjyqësori. Institucioni 4 i pashënuar në Kushtetutën e Republikës së Kosovës është familja. Me titullin ambasador për paqe u emërua Gron Bajraktari Shkëlzen Marevci, Zyri Jevata.